Pyetja e dytë, çka do të ndryshojë në emision dhe a mendon që përfaqëson vlera kulturore artistike të cilat ti ke në emisionin tënd? Unë mendoj që emisionin formonin kena me ndryshu, sezonin e arshëm, jo në këtë sezon jemi të obligatëm një ambient të ri, sa i përket vlera, a përfaqëson vlera ato din publiku, sepse jemi të renditur shumë nalt me shikueshmëri. Kjo I bjeni soj se më tonë ty, a përfasojnë vlerat të politike, kur jenë debate politike, apo përfasojnë vlerat një gazetarit, dhe më thonë asë ti nuk je për I thirën për ato që ti e bënë, po thjesht e ki punë. Edhe në kam thjesht punë, shtu që këtë pytje provokative, ndoshta jemë su mi bënë për debate tjera, po nuk është mi me I bënë mu. Sepse, për mu fletë publiku... I shumë të folë për vlera. Ta shtë ti e tu e desht me thonë se vlerat ju përcaktesha ka shikushmëria. Oshtë të vërtet? Nuk është të vërtet. Kush I përcaktesha vlerat? Ka shumë gjana ma te për që janë shikushme, se sa diçka që mundet me qenë vler, po e cila rrinë shikushmërin kjo. Zdo me thonë do mos dëshmërisht që vlerat përcaktohen nga shikushmëria. E pe kujt për përcaktohen? Nuk është kriter shikushmëria. Po si pas ti e kush, pa? Se ti mund bëjsh edhe budalakia dhe dikush me top se ki bo një budalakia të. Mije, po si pas ti e kush I përcakton? Po mundesh me bëjsh një budalakia dhe dikush me top se ki bo budalakia që nuk është vlerë. E kjartë, po si pas ti e qka më vlerë? Kush I përcakton vlerat? Si pas mi, ti ki shumë atje për vlerë sa që e bën atë emision cilin e udheq. Okej, po si pas ti e qka më është vlerë? Edhe kush I përcakton vlerat, kjo bën, kjo zbën. Unë kas përshien të eme, o zotni. Po të regom, po të regom ati prej kondit tënë. Po prej kondit tim, ti nuk e ki emisionin me vlera. E pse? Po nuk e ki me vlera, se përmo është shumë. Po jepi 4-5 shambu I pse se kemi. O shumë, është kic. Qëka është? Shumë, kic, është komerciale. Komerciale? Po. A e kini për një me ju të dyja? Jo, për një me, të regom pëse komerciale. Jo, absolutisht komerciale. Jo, në falë se po kam ndëgjëm ti, Xhevdet. Po. Ti ndoshta jem su me... Po jem su, normal. Shpesh në nivel. A ki diska problem? Unë po të respektoj se jem të Resuli, se me qëndë unë, unë ti ishë me donë tash këtë moment shumë ndryshe. Kur të kishë? Jo, fizikisht, mos e merë kërsnim, po ishim balavacu mendim. Apo këpëton, e onë këmë mirës, nuk të kohije. Qa provokimi ti e konsideron... I ki do vjetë mëzgori, i idealizushëm, i intelektual... Qfar provokimi e konsideron kërë në emisa shumë mirë... Po, provokim sepse ti qovë se tu, jo... Ti thash është një artist që ka talent lindur. Po ti që talent tondi... Aja ke fake, aja ke fake. Ja ki jopë në funksion të komercializmit. Edhe kjo është vendimimi, po do të ti nuk I prezenton blerat që I ki, ti shet qka ka komerciali edhe eventualisht që është e shikushme. Po pëse për blerë dikur në e shes pra, mëse blej, mëse këshirë. Am shtrove pytje, am shtrove pytje, a tha qka konsideran blerë, a tha qka konsideran blerë. Je tendencial shumë, të kumpohen tjerë herë, ti je intelektual, nuk të kohi e kështu, ti je ideali rëzu shumë, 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 ti je ideali rëzu shumë. Ki vlera, pëse s'ki vlera? Jo, jo, thash emisioni të cë... Po dhe emisioni, normalisht. Jenë zëje dhe nuk jetu kuptu se... Jo, sinqerisht po. Jo, shumë jenë zëje dhe thash ti nuk jetu kuptu se... Jo, po të këptoj shumë mirë. Qka jenë të të shprej, unë jenë të tonë që ti ki si djallë vlera, po punë të cira ti banë jenë të pavlefshme, jenë komerciale. Shumë pavlefshme? Po. Po se vendosë ti ato, vendosë publiku e vendosë, o gjithë. A mund të duartë të Jo, jo, to vlerëson publiku, jo ti, në qohë se ti thunë... Po mbjërdi edhe publiku jo ta vlerëson që ato që për e thamonë edhe përgjizhën tonë. Në qohë se një vetë jo ta shikojnë ty 30 milion vetë, thu s'ka vlerë, diçka ka ndonë. Qësë për të këshyën ty e thërë, bro? Ko e din të jam qyri në sensirin? Ko e din të jam qyri në sensirin? Ko e din të jam qyri në sensirin? Ti e kamerë e fshet. Që kjo keme qitë, që kjo keme qitë në sigletë. Rja që rrinë. Pra shetë, dishka shumë. Do ato kiti për Xhevdet. Ja. Ardin. Se ma bon e vlog të Kosovë Shop, këtë emision pa vlera. Ose Erman Panduri, atë të debat, që ka ndodhë, kështu Saron Xhevda. Nuk kam me libero ma qështë. Ideja ke Xhevdës, ideja ke Xhevdës, jo jam ja unë e lujta pak, po publiku në ashtë në ban halal që dojmë da. Xhevdi njëri me lujtë. A di që është të publiku? Hajgari është gjyse vërtet. Publia, publiku e dhe. E pytje tjera gjithë. Pasqarojmë për publiku, sincerisht shkaku se shpëtimi edhe batmen të publiku dhe për kamerat e shteta që kanë qenë shumë originale,
I thash, atër kur në pyte që jeni duke përshpërit ju dhe, thash, a jemi në gjendje për mja po Resulit një tolovik shtë në studio, ta. Atletë, simpatike, për fest, orëzuar në ndonjë që përve. Unë veç më ju falenderu, se kam për shtypjen ju pasto në nëtës gjeshit në gukë, kështu që falemderit, falemderit, mundja dhe njerë.